Bordi i drejtorëve ekzekutiv të Bankës Botërore miratoi një fond prej 150 milion dollarësh për financimin e projektit të rimëkëmbjes së sektorit të energjisë në Shqipëri. Projekti do të mbështesë reformat në sektorin energjetik të Shqipërisë, duke u fokusuar në veçanti në përmirësimin e furnizimit me energji elektrike dhe qëndrueshmërinë financiare të këtij sektori. Sektori i energjisë në Shqipëri po ndeshet me sfida serioze financiare dhe operacionale, duke përfshirë një deficit të lartë të pafinancuar prej rreth 550 milion dollarësh dhe një nivel të madh të humbjeve teknike dhe komerciale prej rreth 42%, më i larti në rajon për shkak të mospagesës së faturave të energjisë elektrike nga ana e konsumatorëve, si edhe normat e ulta të mbledhjes së borxheve. Prodhimi i energjisë mbështetet pothuajse tërësisht në hidrocentralet e vendit, që do të thotë se importet e energjisë janë shpesh të nevojshme gjatë stinëve kur vendi ndeshet me thatësira dhe mungesë të rreshjeve të shiut. Përpjekjet e qeverisë për reformimin e sektorit të energjisë përfshin diversifikimin e burimeve prodhuese, paksimin e nivelit të humbjes së energjisë gjatë shpërndarjes, përmirësimin e pagesës së energjisë nga konsumatorët dhe përmirësimin e modelit të tregut të energjisë në përputhje me standardet e BE-s. Një plan gjithëpërfshirës për rimëkëmbjen e sektorit të energjisë do të zbatohet për të trajtuar çështjet e ngushtë me të cilat ndeshet ky sektor, veçanërisht qëndrueshmërinë e tij fiskale. Projekti i rimëkëmbjes së sektorit të energjisë mbështet zbatimin e reformave të qeverisë dhe do të ndihmojë në rritjen e investimeve, përmirësimin e menaxhimit dhe performancës, veçanërisht në shpërndarjen e energjisë dhe paksimin e shumave të papaguara të borxheve, tha Tahsin Sayed, menaxher e Bankës Botërore për Shqipërinë. Projekti do të mbështesë planin e rimëkëmbjes së sektorit të energjisë, duke trajtuar çështjet e vjetra teknike dhe financiare, përfundoi Sayed.